Unë qëvëm Ramiz Kilmendi, fshatët Lip, jam, shpine kam do me unë posht, unë këtu jam banë rektuit, gjdo sen është unë regull, me rrugë, me shkolla, me abullant, me zyre, vetë mungesa është punësimit të i fshatët ratonat, qatë mungese gjim, se për tjerat jenë gjdo sen është në regull. Që është pa mundë? Që është po mundu? Sa mos me me që të kretë ka pa kartë sa me pëtejë, sa mos me me të familë pa qëta, se të tërkur që së më thonë me ujtë dhe bo për shpi jo sen. Tëta, kur të besh me flejtë të tërë që për dzërë për të ujtë, të minë, të rovë të rihinë, mrena, sa ka frujera, s'ke posit e që me po këtë veç burë në për koridor, të minë jasë i desh në kongë qëllë, po së muhen, për stoftë, të tjetë e nëmë në mejtë. Tarsin dzejet kua s'kip se rëpi gjarnojbe. I kam pas mi, i kam shoqen 7 antolja. Kretë papuni i kam, qiken e kam 22 vjetë, djallin 18, papuni i më kretë. Rëpënam ka pak, se mës me mitë kej pa që të mirë pa që të harqë, që të kësem. Se mës me mitë që të fmi kej pa i dollë. Në është të kur të djemë prën ka herë, vetë të harë që diqka, se kërë kërë sen, që me thonë. Për me ndryshuë diqka, me kërë qashtë e numër një është punësimit, me a hrumë nëjë punësim, për me në punësuë t'i me punuë. Unë nuk zgjire t'ash, a bje me punuë me nëjë sërba, me shqiptarë, me eqë punë. Me këta që të bje me punuë, në shqiptaj, punëj, me këshu i punë, të amë punëj. Qatë probleme kemë, veç punësimit. Së ta nëmë t'jena konë, këna qyrë kur sens për një një mënë. Këmë unë zveqëmë t'jena konë nësë ata sens në kam tëmë. Qërë të përvim për në qyrë, në hajtë e qyrë, në hajtë e qyrë, pëse në kërës për në një. Shqipë të me në mytë, në shqipë si pjekrejtë shqipë mrena. Së për t'jesë që me fërë, që me thamë, me që me detë.